Me kaj sandwich. A sandwich, e dreqi të hangë. O bet, o sherbet. Falaj dardane e ti një krane. A ma hi me beta nive. Ja si beniva sen se diçka s'po dalë dhe s'po ni. Qysh mos niva njeve, Hashimi e Ramushi i kish dalë viza punës, ishin shku për Gjermani me punu. Shihe, me punu në Gjermani. Në Gjermani. Se këtu në Kosovë e knaqen krejtve që dha tje. Po ti, be, tha kena me bo Gjermanin si Prishtinën. Hajtë se me shme është me kjell ka tipi ti për zë ëra. I ka go nonës vetë. Oh. Dardane, a ka me një unë të shtash ati? Ti ki me e fëll. A Dardane, a nive mëj? Je ty be sen s'niva. Qysh më s'nive heq kur gjë, a? Je ty be se kesh të Ramushi! makaronin. A e nive Ramushin që ishi përtiti aty në konsulat? Ti be se kom nise me gjermanisht kur qysh s'jam. Me që pa shqip i ka përtit, ai Ramushi gjermanisht si përtet. Shqip! E masi i ka përtite që ka bo Ramushi ma vën? Kur gjë tani janë nisi me knu kitë kongën? Oh, my Kosovo, oh, my bukurose, anire të mrese, oh, my qoshem qose, anire të mrese, oh, my qoshem qose, oj Kosovo, oh, my lumjati, Që më gerini, që më gerini. Ani tanat mirat, oj Kosovë, ani tanat mira, po çfarë të mira në Kosovë? Cilat janë të mira për pas një Behramit tem që është i mirë tjetër sen të mirë në Kosovë, tipen ka. Qatë Behram ton pe ken. Kush më pe ka? Unë tash mos e qelë. Behrami tema? A va i dhe be. A i ndove këtë të mushtishtit, a i nive? Ja ty beniva sens niva. Qysh si keni bilbilat, a? Ja ty ben ka një beti bilbila për pas një diploma se në teraz ku ku mbajshin. Bet, po ata diploma o kohë mamuti dhe shaqir cërvadiki. A i njeve ti bilbilat e mushtishtit? Po çfarë të nini qysh mi një e Dardonës janë ba pike 5. Shëretja dhe motrat Mustafa. Qa këshin ba? Ja këshin bo taks 100% njëna tjetre. Ja mjeti kish kris bet. E zez dita. Oj, Dardone. He. A nite mëj. Për ti besan që këm nise që të në samet. Mëtra e Sofisa e mëtra në lëpq. Që qa pas ka boja? E kish hongër qeni mëj. Ku ka dek motra Sofisa? Po çfarë dekni mëtra Sofis po qëf qeni? Çfarë dekni aja për marak? A njeve qa kish thonë Ramushi atje në Gjermani? Qa kish thonë Ta, Dardane? unë e du, e qmoj dhe e vlerësoj shumë arsimin. Kan? Arsimin, A vish arsimin a? për ty E be. Behramin tem kush ma den? Ko kush e den, ko kush e den. Ja ti bu knaqë me toj Dardane me Behramin në mal, Po shkojna me marrë dru, ai fa fapun e tërt, ai fa fapun e tërt aty drunin. Kush ta mon më s'kën mal? Jo më e s'po tham për, o zot që vish kejtë senet i merr negativ, a nive mëj? Jo, të sen s'këm një. Ish liru mishi. Pse kur e kanë zonë? O ta hongë drejt që krytë e qurë, po nuk thash që e kanë zonë, po liru se ako shtrejt u po ma Ehe, lirë. me njova se u konë në arrest shtëpiak në frez 3 muj ditë frizi. Me kaj sandwich. A sandwich, e dreqi të hangë. O bet, o sherbet. Falaj Dardane e ti një krane. A va hi me beta nive. Ja si beniva sen se diçka s'po dalë dhe s'po ni. Qysh mos niva njeve, Hashimi e Ramushi i kish dalë viza punës, ishin shku për Gjermani me punu. Shihe, me Po punu në ti be, Gjermani. në Gjermani. Se këtu në Kosovë e knaqen krejtve që dha tje. Po ti be, tha kena me bo Gjermanin si Prishtinën. Dreqi të Hajtë se me shme është me kjell ka tipi ti për zë ëra. I ka go nonës vetë. Oh. Dardane, a ka me një unë të shtash ati? Ti ki me e fëll. A Dardane, a nive mëj? Je ty be sen s'niva. Qysh më s'nive heq kur gjë, a? Je ty be se kesh të Ramushi! makaronin. A e nive Ramushin që ishi përtiti aty në konsulat? Ti be se kom nise me gjermanisht kur qysh s'jam. Me që pa shqip i ka përtit, ai Ramushi gjermanisht si përtet. Shqip! E masi i ka përtite që ka bo Ramushi ma vën? Kur gjë tani janë nisi me knu kitë kongën? Oh, Ma i Kosovë, o ma i bukurose, a lire të mrese, a ma i qëshem qase, a lire të mrese, o ma i qëshem qase, oj Kosovë, o ma i lumjati, Që më gerini, që më gerini. Ani të në të mirat, Oj Kosovë, ani tana të mira, po çfarë të mira në Kosovë? Cilat janë të mira përpos një Behramit tem që është i mirë tjetër sen të mirë në Kosovë? Typen ka. Qatë Behram ton pe ken. Kush më pe ka? Tash mos e qelë. Behrami tem a? A va i dhe be. Ai më duave këtë të mushtishtit, ai nive. Ja ty be niva sens niva. Qysh si ke ni bilbilat, a? Ja ty ben ka një beti bilbila përpos një diploma se në teraz ku ku mbajshin. Bet, po ata diploma o kohë mamuti dhe shaqir cërvadiki. Ai njere ti bilbilat e mushtishtit. Po çfarë të nini qysh mi një e Dardonës janë bo pike 5. Shiretja dhe motrat Mustafa. Qa këshin bo? Ja këshin bo taks 100% njëna tjetre. Ja mesi kish kris bet. E zez dita, oj Dardone. He. Anite mëj. Për ti besan që këm nise që të në samet. Mëtra e Sofisa e mëtra në lëpq. Që qa pas ka boja? E kish hongër qeni mëj. Ku, ku, ku ka dek motra Sofisa? Po çfarë dekni mëtra Sofis po cëf qeni? Çfarë dekni aja për marak? A njeve qa kish thonë Ramushi atje në Gjermani? Qa kish thonë Ta, Dardone? unë e du, e qmoj dhe e vlerësoj shumë arsimin. Kan? Arsimin, A vish arsimin a? për ty E be. Behramin tem kush ma den? Ko kush e del, ko kush e del. del. Ja ti buk na që me toj Dardone me Behramin në mal, Po shkojna me marrë dru, ai fa fapun e tërt, ai fa fapun e tërt aty drunin. Kush ta mon mos kanë mal? Jo më s'po tham për, o zot që vish krejt senet i merr negativ, a nive mëj? Jo, të sen s'këm ni. Ish liru mishi. Pse kur e kanë zonë? O ta hong drejt që krytë e qurë, po nuk thash që e kanë zonë, po liru se a ko shtrejt u bo ma E he, lirë. me njova se u konë në arrest shtëpiak në frez 3 muj ditë frizi. Me kaj sandwich. A sandwich, e drije që i thanë. O bet, o Falej, sherbet. Falaj Dardane e ti një krane. A vahile bet a nive. Je si beniva sen se diçka s'po dalë dhe s'po ni. Qysh mos niva njeve, Hashimi e Ramushi i kishin, i kish dalë viza punës, ishin shku për Gjermani me punu. Shehe, me Po punu në ty, Gjermani. be, në Gjermani. Se këtu në Kosovë e knaqen krejtve që dha tje. Po ti be, tha kena me bo Gjermanin si Prishtinën. Drije që i thanë. Hajtë se me shme është Merkel ka tibi ti përzese ëra. I ka go nonës vet. Oh. Dardone, a ka me një unë të shtash ati? Ti ki me e fëll. A Dardone, a nive mëj? Je ty be sen s'njeva. Qysh më s'nive heq kur gjë, a? Je ty be se kesh të Ramushin! makaronin. A e nive Ramushin që ishi përtiti aty në konsulat? Ti be se kom nise me gjermanisht kur qysh s'jam. E që pa Shqip i ka përtit, ai Ramushi gjermanisht si përtet. Shqip! E masi i ka përtite që ka bo Ramushi ma vën? Kur gjë tani janë nisi me knu kitë kongën O, ma i Kosovë, o, ma i bukurose, a lire të mrese, o, ma i qëshem qase, a lire të mrese, o, ma i qëshem qase, oj Kosovë, o, ma i lumjati, Që më gerini, që më gerini. Ani të në të mirat, oj Kosovë, ani të në të mira, po çfarë të mira në Kosovë? Cilat janë të mira përpos një Behramit tem që është i mirë tjetër sen të mirë në Kosovë? Typen ka. Qatë Behram ton pe ken. Kush më pe ka? Tash mos e qelë. Behrami tem a? A vahile bet. Ai më duave këtë të mushtishtit, ai nive. Ja ty be niva sens niva. Qysh si ke ni bilbilat, a? Ja ty ben ka një beti bilbila përpos një diploma se në teraz ku ku mbajshin. Bet, po ata diploma o kohë mamuti dhe shaqir cërvadiki. Ai njere ti bilbilat e mushtishtit. Po çfarë të nini qysh mi një e Dardonës janë bo pike 5. Shyhretja dhe motrat Mustafa. Qa kishin ba? Ja kishin bo taks 100% njëna tjetrës. Ja mesi kish kris bet. E zez dita, oj Dardane. Anite mëj. Për ty besan që këm nise që të në samit. Motra e Sofisa e motra në lopq. Që, qa pas ka boja? E kish hongër qeni mëj. Ku, ku, ku ka dek motra Sofisa? Po çfarë dekni motra Sofis po të qeni? Çfarë dekni aja për marak? A njeve qa kish thonë Ramushi atje në Gjermani? Qa kish thonë Dardane? Ta, unë e du e çmoj dhe e vlerësoj shumë arsimin. Kan? Arsimin. A veç arsimin a? Po ty E Behramin tem kush ma den? Ti? Ko kush e den, ko kush e den. Je ti buk na që me toj Dardane me Behramin në mal, Po shkojna me marrë dru, ai fa fapun e tërt, ai fa fapun e tërt, aty drunin. Kush ta mon më s'kën mal? Jo më e s'po tham për, o zot që vish krejt senet i merr negativ, a nive mëj? Jo, të sen s'këm ni. Ish liru mishi. Pse kur e kanë zonë? O ta hongë drejt që krytë e qurë, po nuk thash që e kanë zonë, po liru se a ko shtrejt të po ma lirë. Me njova se u konë në arrest shtëpiak në frez 3 muj ditë friz.